Jemi rikthyer sërish në studio e do lidhem me Shtetet e Bashkuara të Amerikës me kolegun Flamur Vezaj. Flamur, mirëmëngjes. Faleminderit. E di që është shumë e vështirë për ty për të zgjuar kaq herët, por e vlerësoj shumë, sepse di që ende nuk ka kaluar jet lagu, se ka qenë në Europë këto ditë, kështu që ende me orën këtu dhe prandaj të ftova ti në këtë orar. Flamur, faleminderit që u bashkove për te batutave. Do nisim njëherë me arrest. Faleminderit për ftesën. Nisim njëherë me arrestimin e Ilir. Ndoshta duket edhe në fytyrë fakti që s'kemi akoma si mja adaptuar. Dallohet. Flamur, nisim njëherë me arrestimin e Ilir Metës. Ti për shumë vite e ke ndjekur nga afër gjithçka si gazetar që mbuloje gjyqësorin, prokurorin dhe di shumë mirë dosjet që ishin në ato zyra, tashmë çfarë mund të thuash për akuzën e Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, por dhe personave tjerë, por ndalen këta dy emra, dhe për arrestimin, sepse të gjithë po flasin për arrestimin, dua një koment nga ty për arrestimin. Shiko, të jemi sinqert, edhe unë, duke qenë pozita e ti, të cilat i kam bajtur, qof nga deputet, minister, zëvendës kryeminister, kryeminister, kryetar parlamenti, president, kryetar i një partije, fakti që ka qenë i gatshëm në çdo kohë dhe moment që është thirrë nga spaku për t'ju përgjigjur dhe për të dhënë dëshmi për ato se çfarë është kërkuar, mendoj që mënyra e ndalimit është pak e tepruar, mos themi, por mos tënë e egzageruar, pavarësisht se fakti që ky ka qenë i gatshëm dhe prokuroria kishte me gjitha mundësitë të dërgonte një letë thirrje për t'i thënë që hajdeni se duhet t'ju pyesim në kaq ora, dhe në fakt në momentin që do shkonte ai mund të arrestohej. Ka pas raste pafundësisht që kanë ndodhur të tilla ku gjykata ka dhënë një vendim, ai është mbajtur në ndëshkim, është thirrur pranë institucionit dhe është arrestuar brenda institucionit. Kështu që edhe kjo metodë mund të bëhej, por mendoj që gjithë veprimet janë kryer për të treguar forcën dhe denigrimin personal të presidentit, ish presidentit Meta, për shkak të edhe të fyrjeve që ai mund t'i ketë dhënë gjatë gjithë këtyre kohëve prokurori Dumani me shok, dhe ndoshta edhe ata kanë pasur arsyeshme që mos të thirrët në formën se çfarë mund bëjë e pa zhurmë dhe pa bujë, por të bëhet ti dërgohet policisë për ekzekutim. Ndërkohë, jo Flamur, jo për të kundërshtuar, por kolegu Jon Artan Hoxha kishte një tjetër version. Tha që kjo ishte për treguar forcë dhe për treguar mesazh, jo tek Meta, sepse Meta sipas Artan Hoxhës kreu punë, nëse mund të përdorim të fjalë, po arrestua. Por për çuar mesazh te politikanët e tjerë, ti bie dakord me këtë analistë Artan Hoxhës? Shiko, edhe mund të qëndroj ky opsion, por mendoj që ka dhe këndvështrime të tjera. Fakti që mënyra se si është bërë për arrestimin e zotit Meta, mendoj që mos harrojmë thimi se mos kemi më shumë se 6 muaj ndoshta që zoti Meta në çdo dalje publike fyen publikisht, ofendon drejtuesin e spakut dhe prokuror të ndryshëm. Ndoshta edhe për faktin që kësaj, sepse njerëz jemi dhe për gjakut janë gjithë, është ngarkuar edhe emocionalisht Altin Dumani, çka ka bërë që të jap një vendim të tillë që ti thotë të urdhërohet arrestimi i tij. Mund të çëndroj edhe opsioni që thotë kolegu jon Tan Hoxha, që kjo mund të jetë edhe një mesazh për të tjerët. Për shkak se për të tjerët, kush mund të jetë të tjerët në rangun e tij, vetëm kryeministri Rama, i cili mendoj që në të ardhmen mund të jetë edhe ai subjekti i spakut për shkak të shumë dosjeve të cilat tashmë prokurorët e spakut. Se thua në të ardhmen, Flamur. Se thua në të ardhmen. Sepse shiko çfarë po ndodh, thimi, historia e deputetit Qyrga, i cili u arrestua në Durrës për disa vepra penale dhe mos publikimi dhënave për ti nga informacionet që unë kam, zoti Rama është në mesazhe flitet për zotin Rama, mesazhet mes Qyrbjes, Ajres dhe personave të tjerë flitet, mesazhe që i ka dërguar zoti Rama për vota me gjushin, rezulton ish kryetari i bashkisë së Durrësit në ato mesazhe, të cilët vetëm Edi Rama ka komunikuar me Qyrben për vota dhe me Hajrin, apo si është puna? Jo, Hajrit kanë folur në emër të Edi Ramës, Qyrbja ka folur në emër të Edi Ramës në bisedat mes tyre, okay. Van Gjush Dako ka folur në emër të Edi Ramës dhe ka dërgu mesazhe duke i njoftuar Qyrbjen ajo që farë ka dalë tashmë për Qyrbjen janë thuaj se një gjë as 20%, vetëm njoftimi i prokurisë së spakut, për shkak se vetë spaku ka vendosur që mos të publikohen këtë fakte. Duke qenë që spaku ka vendosur mos publikohen, nga informacionet që kam në bisedat dhe në dosjen që tashmë e ka e disponon spaku dhe për cilët ka vepruar, Qyrbja fletë edhe për Altin Dumanin, fletë edhe për prokurorin Arben Kraja, për shkak se Hajrat ishin në netim nga Altin Dumani për pengmarrjen dhe zhdukjen e janë i prengës. Dhe në atë kohë
dhe në atë kohë rezulton që qyrbja e kishte strehuar hajrën dhe fliste për mënyrën se si duhet të ndërhynin apo si po gjejnë mënyra me komunikuar me prokurorët të SPAK-ut për t'i mbyllur dhe për t'i hequr dosjen. Pra, në bisedat mes hajrëve dhe qyrbjes, emri i kryeministrit Rama është disa shumë herë i përmendur. Dhe në qoftë se arrin kolekton që të marrin një vendimin, thoshë që ta publikojnë për shkak se ka vendosur SPAK-u që mos publikohet, aty do ketë shumë gjëra të ndryshme, të cilat realisht hajrët kanë kërkuar të qyrbja të dalë i treti në listë. Dhe qyrbja rezulton që është i treti në listë. Dhe kush e ka krijuar dhe kush ka vendosur që qyrbja të jetë në listën e deputetëve dhe i treti është vetë kryeministri Rama i cili bën listat për të nxjerrë për deputet. Çka do të thotë që fakti që hajrat i ka thënë që qyrbjes që ne do të vëmë të tretin nga grupet kriminale dhe vetë SPAK-u pranon që qyrbja është vendosur nga grupet kriminale i treti në listë. Personi që e ka vendosur në listë është Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, i cili krijon dhe vendos emrat e personave në listë. Pra, në bisedat që qyrbja dhe hajrat kanë diskutuar, rezulton që ato se çfarë diskutojnë ata kryeministri Rama i ka bërë. Kështu që mendoj që në të ardhmen SPAK-un këtë rast nuk ka vepruar dhe nuk do të veprojë për shkak se është kryeministër dhe nuk krijohet ndoshta destabilitet sepse po të arrestojnë edhe kryeministrin, dy krerat e opozitës tashmë janë të arrestuar apo të proceduar dhe Shqipëria nuk do të ketë stabilitet, po themi edhe politikë dhe stabilitet të mirëfillt në mënyrën se si funksionon demokracia dhe për këtë fakt mendoj që zoti Rama ndoshta do proceduohet në një moment të dytë ose mund të marrin guximin drejtues të SPAK-u qoftë edhe për nisë një procedim penal, por që e shoh të vështirë. Okay. Dhe mund të jetë ndër pak edhe kjo pjesa që thashë, ndoshta është edhe një mesazh edhe si thotë edhe Tan Hoxha për të tjerat. Okay. Por mos harrojmë se rikthehemi te Ilirmeta, po. Te bisedat e qyrbes. Jo, përfundoi qyrbja padyshim. Kemi perla të ndryshme. Do të kemi perla të ndryshme në ditët e vazhdim ku flitet shumë gjëra edhe për deputetë dhe zyrtar, flitet për Artin Dumanin, flitet për gjyqtar të SPAK-ut, flitet për deputetë të tjerë. Në çfarë konteksti flitet? Se ti si gazetar kronik e di shumë mirë dhe ke parë shumë komunikime në gjithë këto vite karrierë. Pra flitet, është okay, mund të flasin 2-3 njerëz tjerë, flas unë dhe ty. Siç përmendëm Artan Hoxhën tani pra. Themi referohemi Artan Hoxhës për një deklaratë pra. Në çfarë konteksti flasin për ata? Nga informacionet që kam, flasin për Altin Dumanin, kush mund të ndërhyjë tek ai për ta zgjidhur çështjen e Jani Prengës. Flasin për kryeministin Edi Ramën, se kush janë personat të cilët kanë ndërhyrë dhe i ka kthyer mesazhet Edi Rama Vangjyrë Dakos dhe Vangjyrë Daka komunikuar me hajrët për mënyrën se si ku do vendos si dhe ku do vendoset qyrbja në listë. Flitet për deputetin e Raja i cili tashmë është liruar, flitet për faktin që nuk mund të vendoset në listë kaq personë i kyren indërenditët. Do flitet aty edhe për Lefter Kokën, se në cilën listë, në cilën vend flitet, marrëdhëniet e tij që ka me kryeministën. Gjithmonë në bisedat mes hajrëve dhe qyrbës, bëhen të gjitha bisedat për personazhe të ndryshëm, të cilët vetë SPAK-u ka vendosur që mos të publikohen për shkak të impaktit që mund të krijojë një opinioni publik, se njerëzit do thonë që ore, hajrat e pas kanë vendosur të tretin në listë. Po kush është personi që ka firmuar për të vendosur qyrbja i tretin në listë? Është vetë kryeministri. Dhe për këtë fakt, për të mos krijuar atë rrëmujën ndoshta edhe të opinionit publik, qoftë edhe të frymës opozitës, e cila tashmë ka filluar për disa veprime si mosbindje apo nuk e di se çfarë i quajnë, ndoshta edhe për këtë fakt, për të sfumuar pak të historisë ka ndodhë dhe gjithë kjo historia e arrestimit zotit Meta. Mos harrojmë se edhe për zotin Meta ka qenë 2019-ën hetimi. Rikthehemi tek akuzat, po. Rikthehemi tek akuzat e Metës Flamur. Për ato të them që ne të gjithë e dinim që Ilir Meta po hetoi për tre raste të ndryshme, që ishte Meta për përzgjedhjen e Dias, si deleguar të çështë tip në çështjen mes çekëve dhe partisë LSI-s në atë kohë. Flitej dhe dijej për lobingun, i cili kishte nisë hetimi për lobingun në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku janë paguar mbi 650.000 dollar të padeklaruar, dhe ishte rasti i shpenzimeve mjekësore dhe estetike të vetë ish-presidentit Meta dhe bashkëshortës së tij apo familjeve të tij. Ne dinim vetëm për këto tre raste, po themi të cilat ishin bërë publike dhe ishin njoftuar publikisht se ishte një kallëzim ose kishte kallëzime konkrete, qoftë nga deputeti ish deputeti Valteri, siç ishte Halit Valteri, po. Dhe Idajt Beqiri dhe Romeo Karaj. Ndërsa, gjatë gërmimit të kryer nga prokurori Sotir Klapi, sepse të jemi sinqertë, Sotir Klapi ka bërë gjitha veprimet e timore për çështjen e fjalë. Altin Dumani është bashkuar vonë në këtë histori bashkë me Arben Krajën.
dhe në vazhdimësi të hetimit ose të gërmimit të kësaj historie, bllokimit të telefonit celular të Monika Kryemadhit, kanë rezultuar të gjithë këto biseda tjera, qoftë përfitimi ose ndërhyrja për marrëveshjen e fibrave optike, ka dalë nga telefoni Monika Kryemadhit, ndërhyrja për vilën në Rolling Hills për Samir Manen, ka dalë nga biseda telefonike të Monika Kryemadhit, apo edhe rasti i blerjes shtëpisë, po nga Monika, po nga Zamir Mani me Çerret, ka dalë po nga biseda telefonike që është bërë hapja telefonit të Monika Kryemadhit, telefoni cili është gjetë në banesën e nënës së saj. Dhe kur e shef në total, tani i bie që në 6 raste të ndryshme, prokuria ka thelluar dhe ka ndjekur hetimet. Ne i kemi diskutuar bashkë edhe më herët apo edhe me kolegë tjerë, që në rastin kur është arrestuar Kastrioti Ismailaj, ne dinim, bashkë me kolegun Artan Hoxha, kemi denoncuar disa herë faktet që Ilir Zoti Meta kishte biseda telefonike me të, kishte mesazhe. Ato prova që azgjësuan, po. Urdhruar që të azgjësohen për shkak se Zoti Meta kishte imunitet dhe nuk mund përdoreshin me ligjin e vjetër, nuk mund përdoreshin ato mesazhe, biseda telefonike për shkak se Zoti Meta kishte imunitet dhe nuk mund përgjohej numri i telefonit. Mos harrojmë që atëherë u bën një zhurmë shumë e madhe që prokurori tashmë i dënuar i shpallur në kërkim, Adriatik Lalla buri dhe deklarat që nuk është gjetur mesazhe të tilla duke gënjur opinionin publik, por sepse ishte vet i vendosur nga Zoti Berisha dhe Zoti Lall, Zoti Meta në detyrë. Prokurori Drenova tani që kishte çështjen atko. Drenova mos ka qenë tashmë. Mos ka qenë Gent Drenova apo jo? Mos. Okej, Flamur se ka një problem. Jo, është Gent. Jemi të rrish barë, se pati një shpëtë vogë. Tani po, tani jemi okej, po. Më falë, Gent, jo, të rrish një, po një Gent tjetëri. Okej, nuk ka problem. Më vonë, u bë të njësia task force-ës në prujnë e Tiranës ishte, dhe ai u shkarku nga vetingu, i cili kishte çështjen e Qes Dias në fillim dhe arrestimin e Kastriot Ismailat. Në atë kohë u bë zhurmë e madhe, u urdhrua zgjësimi i CD-ve të përgjuara, por siç duket arkivat telefonike apo janë rikuperuar përsëri dhe kanë vazhduar hetimin ndërkohë. Mos harrojmë, kemi edhe dëshminë e bashkëshortës së Kastriot Ismailat, sepse vetë Kastriot Ismaila nga informacionet që kam nuk ka pranuar të jap detaje për këtë histori, nuk ka pranuar të bëhet bashkëpunëtor i drejtësisë, edhe pse i është ofruar 2-3 herë nga prokurori Tumani dhe personat e tjerë të prokurisë së SPAK-ut, por bashkëshortja e tij dhe një person tjetër i cili ka qenë ish drejtor i Qes Dias me mbiemër Mata, kanë deklaruar duke implikuar Zotin Meta për shkak se ishte personi i cili ishte kontaktet kryesore nga Qes Dias dhe mbante marrëdhëniet me kompaninë çeke. Mos harrojmë që ka qenë edhe vetë drejtori i kompanisë çeke, i cili ishte në përfaqësuar në Shqipëri, i cili ka treguar që Zoti Meta i kishte kërkuar që Kastriot Ismaila është personi besuar i tij dhe për çdo gjë dhe për çdo kontratë që mund të kenë për bashkëpunim mund t'i ofrojë atij. Kështu që ato doja të thoja që të gjitha akuzat tashmë janë në një farë mënyrë të provuara, sepse të gjithë këto shtete, qoftë San Marino, qoftë Italia, qoftë vendet e Austria, qoftë Qipro, kanë ndihmuar dhe dërguar materiale SPAK-ut për gjitha veprimet që kanë kryer në emër të Zotit Meta, Monika Kryemadhit apo personave tjerë të përfshirë në lidhje me hetimin që kanë nisur. Dhe mendoj që ky bashkëpunim i institucioneve të ndryshme, pa përjashtuar këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mos harrojmë thimë edhe detaj, në kohën kur hetua Lulzim Basha për lobimin në Amerikë, Departamenti i Shtetit nuk i dërgoi prokurorisë dosjen e lobimit të paguar ose dëshminë e personit i cili kishte pranuar paratë që u akuzuat kohë për Lulzim Basha. Nuk u dërgua asnjë material në prokurinë e Tiranës në atë kohë që po ishte hetimin ndaj Lul Bashës. Ndërsa në rastin e Zotit Meta dhe familjes sa, së ti, Shtetet e Bashkuara janë treguar shumë gatshëm dhe kanë dërguar të gjitha materialet që disponojnë lidhje me dëshmitë e dhëna nga dy kompanitë e lobimit ku në Amerikë, Global Security dhe McCain, grupi McCain. Kështu që edhe kjo tregon një farë mënyrë edhe gatishmërinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës për të zbardhur apo për të zbuluar aferat korruptive
që familia Meta ka kryer apo... Flamur, a është kopsitur si shduhet kjo dosje nga jo që ti ke parë, por dhe nga jo që ti di? Shiko, për mendimin tim, në gjykimin tim, në qofë se prokurorët e Spakut, duke qenë që nga 2019, apo të më tonë në kohë e kur ishin ish krimet e rënda dhe vazhdim, për mendimin tim do ishte shumë më mirë dhe shumë më e pasër edhe për prokurorët e Spakut që mos të bënin arrestimin, ose të bënin arrestimin për të dërgonin dosje në gjyqë, që mos të linin më shkak për të hetuar akoma në kohën që ja i ndodhe të i arrestuar. Sepse praktikat të cilat BKH-ja dhe Spaku po mundohet të ndjekë është praktikat e FBI-s që të heton dhe pasi të mbledh gjitha provat, të arreston dhe të dërgon direkt në gjykatë. Ose si autoritetet italiane që i lënë për vite tëra, i përgjojnë, madje i lënë çojnë ngarkesë në rastet e trafikantëve drogës dhe i kopsitin gjërat dhe në fund fare urdhoi thonë. Dhe mendoj edhe në rastin konkret, Spaku duke qenë që ka zgjat një kohë ndoshta 5 vjeçare, nga 2019 deri 2024, kishte një kohë mjaftueshme që dosjen përveç se ta hetonte, duke qenë që kanë marrë pyetje shumë persona të ndryshëm brenda prokurisë së Spakut, mund të arrestonte dhe të dërgonte dosjen direkt në gjyq që mos të linte kohë, po themi edhe për debate, qoftë edhe për interpretime të ndryshme, çka do t'i thoshte, urdhëroni dosjen, kjo është akuza për cilat, sepse nuk mendoj tashmë me arrestimin e zotit Meta mund të mbledh prova të tjera prokuroria, vetëm nëse del ndonjë person tjetër i cili mund bëhet bashkëpunëtor i drejtësisë për shkak se zoti Meta tashmë është brenda qelizë dhe mund thotë që po kam bashkëpunuar edhe unë për një X arsye me zotin Meta. Dhe ndoshta vetëm këtë rast mund të zbulojë ndonjë provë të re. Se presa tjetër besoj e janë krijuar tashmë me sa kam informacion mbi 34 fashikuj të ndryshëm për dosjen Meta familjes Meta, të cilët t'jemi sinqert të gjithë e dim, nuk kemi pse habitemi në Shqipëri që jua korrupsion i madh zoti Meta po s'ka bërë. Zoti Meta ishte sinonim i korrupsionit, partia e tij u ngrit e tillë. Ishte por zotin Meta u bën 21 janari nga vetë kryeministri Rama i cili është tashmë në pushtet. Dhe më pas u hyn në koalicion po. Dhe 2 vite më pas? Pas u bë koalicion 2013, përveç se koalicionit, po zoti Rama e bëri president. Ka do të thotë që këta nuk kemi pse habitën që me zoti Meta pas ka bërë korrupsion të madhë. Të gjithë e dinim ne që në partinë socialiste, në partinë e lëvizjes socialiste, në qofë se duhet punësoj, duhet dorëzoj një zarfë. Qofte Mona, apo qofte Lona, apo qofte personat të tjerë të cilët ne në Shqipëri të gjithë e dim. Që që unë habitëm pse njerëzit që ditën që qëfar pas ka bërë. Ajo që është, po themi, që të gjithë e dinim, por asnjëherë nuk ishte provuar fakti që deputet të tillë si zonja madhe, gjithmonë brenda dyshimeve, për ato se çfarë thot prokuroria Spakut, nuk është që po i shpikim ne nga vetja. Fakti që kanë ndërhyrë në kuvend për ndryshuar një ligj në favor të një biznesmeni Samir Mane. Po kush e ka ndryshuar këtë ligjin pastaj? Po pra kush e ka ndryshuar ligjin? Po prap zotin Rama, kryeministri. Dhe ajo që farun në pikpyetje standardin e prokurorisë Spakut është fakti që mos ta rëmë, zavetës ministria e brendshme u arrestu për një arkpeshk. Arkpeshk, po do një të... Së më vjen e emi tashmë. Po. Voda, mos ka buj, po. Po. Voda, më duket. U arrestu për një arkpeshk. U arrestu dhe personi që ja soli arkën e peshkut. Tani, në rastin konkret, Samir Mane i ka ofru një vilë, kanë fillu punime dhe prokuroria Spakut të është konsumu vepra penale për shkak se, pavarësisht që ky nuk e ka marrë vepra penale është konsumu sepse është bën ndryshimi dhe synimi se çfarë ka ndodhur. Pse nuk ka asnjë veprim konkret ndaj personazhit Samir Mane? Do të thënë, në moment në çopë se ndjekim standardin e arkës së peshkut, që është shumë e turshme, për një arkë peshku, për një pozicion pune, arrestohet zëvendës ministre dhe i shkatërrohet jeta familjare e saj për shkak se edhe femër, ndërkohë në rastin Samir Manes prokuroria thot në dy raste. E para tentim dhurimin e vilës e cila është bërë gjithë procedurat, bërë të momentin që mori djeni ambasadori grek, zoti Meta u tërhoq, ndërsa dhe Monika Kryemadhi e pranoj një gjithë tur, por tha që... E kësha bërë pa djenin e Ilir Metës, po. Po dhe Ilir Meta nuk e din dhe fare. Shitja e vilës në qërret 300.000 dolar u bë pra pa djenin e Ilir Metës dhe shitja u bë 300.000 dolar dhe Samir Mane ja shiti 80.000 dolar baton agjiu. Që ka do të thot që vlera ishte fry për efekt të një favori që këta kanë përfituar.
Dhe tani pse nuk ndërhyn SPAK-u për ndaj Samir Manës për korrupsion aktiv, sepse ligji e lejon. Ligji thot që ai që ofron lek ka kryer korrupsion aktiv, dhe ai që ka marr lek ose përfitimi quhet korrupsion pasiv. Dhe në këtë rastin konkret, pse SPAK-u mbaz standarde dy fishte në këtë rast? E, për këtë them që ndonjëherë i lesh kak për abuzu apo edhe për të interpretu personave të ndryshëm qoftë edhe opinionit publik në Shqipëri që SPAK-u nuk tregoti një standard për të gjithë. Lamor, dhe këtë mendoj që ndoshta mund t'i evitonin këtë pjesë. Tani kjo është pyetja që gjithë mezi e bëjnë dhe mezi presin përgjigje. Kush e ka radhën tani? Nga dosjet që janë në ato prokurori në SPAK, në ajo që ti di, kush e ka radhën? Shikon, nga informacionet që kam aty, ka shumë personazh, sidomos Sky e Kroçati ka nxjerr dhe ka zbuluar shumë gjëra. Unë mendoj që me një ditë të vazhdim, prokurori Dumani dhe prokurorët e tjerë të SPAK-ut, jo vetëm prokurori Dumani, sepse nuk mund t'ia lëm të gjithë fajin dhe meritën edhe zoti Dumani për shkak se ajo është një institucion. Zoti Dumani është një drejtues i atij institucionit të cilëve është përfshirë në raste ose në dosje të caktuar për të sfumuar, po themi, atë zhurmën e opinionit publik në ndihmë të atij prokurori që ka çështjen. Ta shohësh mirë, themi, në shumë çështje zoti Dumani është përfshirë si dytësor dhe tretësor në çështje kur prokurorët të tjerë kanë çështjen e hetim. Për shkak se është tregu i gatshëm që mund të jetë edhe ai pjesë e këtij hetimi. Por mos harrojm vetëm pak ditë më parë, dosjen që kishte vetë zoti Dumani u shpallën pafajshëm 11 persona, 8 prej tyre u liruan automatikisht nga gjykata. Dhe të 8 prej tyre ka mbi gati 3 vite në burg. Dhe të 3/8 nga këto persona të cilët u liruan nesër dhe të drejtohen gjykatës për dëm shpërblim financiar, moral dhe të tjerë atje. Dhe cilë rast? Rastin e trafikut të drogës janë 8 persona të cilët janë liruar vetëm pak ditë më parë nga gjykata e SPAK-ut, shkalla e parë ka dhënë pafajshëm. Nga gjykata speciale kundër krimit organizuar, po. Po, gjykata posaçme e u dha pafajsi për 8 prej tyre, të cilët ishin dosje vetë prokurorit Dumani. Çka do të thotë që të 8 këto personat për 3 vite kanë qëndruar, rreth 3 vite kanë qëndruar në burg dhe tani lindet drejta që shteti shqiptar ti marrin taksa në formë dëmshpërblimi për kohën që zoti Dumani i ka mbajt në burg pa arriti provojë saktësisht akuzat për cilët ata dyshohet. Pra, nuk është Altin Dumani vetëm një njeriu që po bën po themi po ndryshon sistemi politik në Shqipëri. Bën edhe gabime siç është rasti konkret, i cili do t'i kushtojë shtetit taksa paguzuar shqiptar minimumi 32 milion lekë të reja për t'u paguar si dëmshpërblim financiar këtyre 8 apo 11 personave, pa përfshirë këtu dëmin moral, dëmin ekzistencial apo dëmin e humbur nga koha që ata mund të kishin punuar në fitimi munguar. Ajo që njihet në terminologjinë fitimi munguar. Nuk ka problem. Por, kështu që për atë të them që të gjithë këto janë dhe ndodhin, nuk po themi që ndodhin. Por ajo që unë mendoj që në prokuria e SPAK-ut tashmë prokurorët e caktuar për tyre kanë materiale. Për kë flamur emra? Emra. Shiko, un emrat, mund themi ne, po themi të gjithë hierarkinë politikës që janë në Shqipëri për shkak të votave. Kemi biseda të, mos harrojmë, nuk është akoma goditur grupet kriminale të Fierit, nuk janë goditur grupet kriminale të Lushnjës, nuk janë goditur grupet kriminale të Elbasanit, nuk janë goditur grupet kriminale të Korçës, të cilët janë të lidhur me bizneset dhe me zyrtarët lokal apo pushtetit qendror, për të përfitu zgjedhje, për të fitu vota, për të fitu biznese, emrime, apo pozicionet të ndryshme të tyre në vendet caktuarat. Mostarem që të dosja metamorfoza nga del hapur, ndërhyrjet, apo bashkëpunimi i grupeve kriminale të Bajrëve të Shkodrës, me partinë socialiste. Flasim për Ilir Beqen, si po tishte mua bisedat me Smej dhe Teje. Flasim për Luana Rushër, flasim për Edi Ramën, flasim për personet të ndryshme. Qka do të thoti që gjithë këta, cili është fundi asoj se çfarë kanë. Nga gjithë bisedat që ndodhin, rezultati bëhet dhe ndodh ajo se çfarë thonë këta në bisedat e komunikimeve telefonike. Dhe sa është në qendje zoti Dumani apo prokurorët e tjerë të SPAK-ut për t'i nxjerrë edhe personazhet e tjerë të politikës, të gjyqësorit, të prokurorisë, të zyrtarëve të policisë, të administratës publike, në ditën e vazhdim unë them që do të ketë emrat, por emrat përveçëm nuk them se cilët dhe kush do të jenë. Për shkak se aty ka shumë materiale dhe un them që ndoshta një numër i caktuar deputetësh janë përfshirë edhe me telefonatat Sky-t, CC,
zyrtar të prokurisë. Për atë po them që unë dyshoj që zoti do marrë pa mbarë standarde dy fishta dhe tre fishta përballë institucioneve ose personazheve të tjera. Në bisedat që janë dalë, tashmë ka plot zyrtar të lartë, të cilët evidentohen në biseda që bisedojnë personazhe apo grupe të caktuara kriminale dhe nuk ka asnjë veprim. Për disa persona ka veprime, të kryer qoftë në arrestime, ndalime, procedime, për disa të tjerë janë anashkaluar. Sepse si rasti i Samir Manës dhe personave të tjerë të sistemit drejtësisë që janë në sistem drejtësisë dhe janë në kupolin lartë të sistemit drejtësisë, të cilët dalin në bisedat e skaj ECC për ndërhyrje të caktuar në dosje të caktuar. Por se si do jetë përfundimi do ta shohim në ditën e vazhdim, për shkak se Spaku besoj do ketë akoma punë për të bërë, edhe pse unë kam ato dyshimet e mia për standarde. Dyshimet janë gjithmonë, ky është profesioni jonë, është ngritur me dyshime. Kështu që po nuk patëm, po nuk qem dyshues, atëherë kot sa bën në profesion. Lamur Vezaj, shumë faleminderit miku im. Përshëndes, uroj një vim ditë sa më të mbarë aty në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe gjithmonë kënaqësi si të bisedoj me ty. Kalofsh mirë. Faleminderit, shëndetësia ime. Mirupafaqje. Okej. Ishte kolegu Lamur Vezaj. Shumë pak publicitet, do qëndrojmë sërish në Shtetet Bashkuara këtë herë për të folur për fushatën dhe zhvillimet e tjera.